Përshëndetje të dashur shikues të Radio Televizionit Alpse. Sot në intervista speciale kemi menaxherin Aleksandra Lila dhe aktorin Ferki Peci. Mirë se erdhët. Faleminderit. Mirë se gjetëm, faleminderit. Aleksandra Lila. Po. Kush është? Unë shumë Aleksandra. Kam mbaruar studimet juridike në Tiranë, tani jetoj në Suedi dhe kam filluar të punoj si menaxher në janar të vitit 2019 në MAP Production në Shkup. Ferki, vini nga Kosova. Unë jam nga Kosova, kam jetuar në Mitrovicë, tash veproj dhe punoj në Suedi, jam aktor, kam bërë një film me Mensurin, Kadriun, regjizorin e madh shqiptar, ku pritet të del së shpejti premiera e tij në Shkup, po presim që të shohim edhe në të ardhmen, kemi edhe filmin e fundit, ku kemi bërë edhe xhirimet për filmin e fundit, Fundi i Botës, ku quhet Fundi i Botës, është një film jashtëzakonisht i mirë, është një mesazh për të rritë gjithandaj në Ballkan, po mendojmë ta fusim filmin edhe në Europë, atëherë do të shikojmë si qysh dhe ku janë mundësitë më të mira për ne që të vazhdojmë përpara me punën e artit, filmit, së bashku me Mensurin, Mensur Kadriun, regjizorin, edhe me aktorë të tjerë, se morën pjesë edhe aktorë të mrekullueshëm edhe me famë nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, dhe gjithandaj nga Ballkani. Aleksandra, është hera parë që menaxhon një produksion? Apo ke menaxhuar edhe më herë? Për mua është hera parë, domethënë thjesht ka lindur ideja për kësaj. Ka ardhur domethënë thjesht arsyesht. Ma ka hedhur se ide, domethënë, këtë pjesë domethënë për menaxhimin e aktorit. Unë kam parë domethënë se ka një pasion për aktrin. Pastaj edhe në bashkëpunim me Mensurin, domethënë ai ka aprovuar domethënë që unë të jem pjesë e menaxhimit të MAF Production. Domethënë përveç që jeni menaxhere e MAF Production, jeni menaxhere edhe e aktorit Ferki Peci. Sa është e vështirë të punosh me një aktor? Për mua, për herë të parë, domethënë, e kam pas shumë të vështirë. Tani jam mësuar, domethënë, besoj që do të ndodhë jap maksimumin. Ferki, thatë më herët që keni filluar, domethënë, është xhiruar edhe një film i ri, titullohet Fundi i Botës. Po, ne kemi ardhur me trailerin e filmit The World of Balkan, ku nga filmi The World of Balkan presim shumë nga filmi që të na jap një çtyrë apo një që të na hap rrugët edhe në Europë, se është një filmi i punuar aq profesional sa nuk po them se ka shumë regjisorë të mirë edhe në për Europë, edhe në për Ballkan, po është një film i punuar jashtëzakonisht mirë, presim shumë nga The World of Balkan, nga se që do të mendojmë do ta bëjmë premierën në Shkup këta dy muaj të prill apo qeshur, ta shohim. Do bisedojmë prap edhe me Mensurin si dhe qysh do ta bëjmë premierën. Po për filmin e fundit, ku falem më herët, thash se është një film shumë i mirë dhe do të vi një mesazh shumë për të rritë, ku bëhet fjallë në filmin për terrorizëm, për mashtrime, për vrasje me pagesë, ku është edhe gjendja aktuale që është në Ballkan për momentin, mund të themi. Tash do të shohim në të ardhmen si dhe qysh mendojmë që ta fusim edhe në Euro, se për në Ballkan. Për kënë të në moshë këni fillu të dini në skenë si aktor? Unë në skenë si aktor kam fillu të dalë në vitin 2017. Aktrimin e kam posë pasjen në gjithë, shkollën e mesme kam të kryer fotokomunikacionin, si ëndër rejimja dhe pasion për aktrimin, o më shtyri që ta marrë këtë rrugë të iniciativë. Me sa regjisori dhe me sot keni punuar? Kam punuar me tre regjisor, ku kam punuar edhe me dy regjisor tjerë, njëri është nga Kosova, kurse tjetëri është nga Maqedonia, jashtë na Mensurit. Po të fosh diçka për një regjisor si puna e Mensurit, është e tepërt, është njëri kryvejper, për punën e tina, për me Mensurin kam punu dhe jam shumë i knaqur me punën e tina. Mensurin do them se e kam mësus të aktorimit edhe duhen sponsor për filmin, duhen mbështetje,
do të mbështetje morale, mbështetje materiale, që ta bësh një film dhe ta qësh përpora, është fjolla ta shtysh, nëse të në Europë, apo në një kino europiane, apo botërore, apo mos të flasim për kinot e mëdha si janë, edhe për Hollywoodin, për shembull. Por këtu do të them se nga kjo studio ja jep një mesazh të fortë gjithë njerëzve që janë sponsorët, që kanë se e duin botën e artit apo kinematografin, që do të me po sa ma shumë filma, se ka shumë djemë që punojnë shumë me këtu punë edhe e duin këtë punë, por nuk kanë mbështetje nga njerëz. Aleksandra, në prapaskenë na thatë që keni kontaktuar edhe me Hollywoodin. Po. Keni arritur në një marrëveshje me Hollywoodin? Në bazë të mendimit të tyre, domethënë kanë dhënë filmin, rezultatet e filmit të gratës dytë. Jemi duke dërguar CV, domethënë, së shpejti në pjesën e Hollywoodit, domethënë Amerikës, dhe po presim rezultatet për qishën e tyre. A keni menduar që ky film të shkojë edhe në kinemat suedeze? Po. Patjetër që po. Por këtë jemi duke punuar. Përke, cila kishte me qenë momenti më i mirë që ki pas me Mensur Kadrion? Me Mensurin kemi pas shumë skena. Me Mensurin kam shumë takime, e një edhe njetën e përdiqme. Mund të thënë që momentet më të mira janë kur kemi ardhë me një aktor të mrekullueshëm edhe atë e përshëndes nga këtu, Gjimin. Kemi ardhë nga Tetuba për në Shkup, kur kemi ardhë atë në Shkup, e kemi bërë rrugës që thejmi se ne, unë edhe Gjimi kemi pi, a kuptan, jemi devën. Dhe kur kemi ardhë atë, jemi fut në qender, Shkupit, kanë qenë edhe ca aktor tjerë, për atë Gjimin ma e kuptojnë se nuk është një njëri si pen, apo është alkoholiqar, apo dejet, se është ma pak nga feja muslimone, kurse për mua nuk e mendonin se unë jetoj në Europë, edhe pi nuk ko probleme. Edhe e bëja të rullin se jam i dejor, edhe i thëm që gjithve ato, i thëm, shikoni, unë jam i pit, jam i dejor, thash, dhe filloj të bëj probleme këtu, edhe filloj unë aty për me bo probleme, filloj me lujtë si aktor, edhe Gjimi nuk qesh asë një erë dhe ajë lumë shumë mirë, e bënë rruhlin në di shumë perfekt, e në gjëjmë Mensurin nga pjesa tjetër kërë thotë, ore Gjim, që do i bëjmë këti nëse kjo nesër ko skena, kjo e paska mytë vetën, paska pi katastrofë, kjo ka ideur katastrofë. Edhe ato nuk mundam me mojtën të zhesh edhe i dhe më rebur nuk jam i dejor të thash po unë jam aktorë po në do të që të sanë mi bo. Sa kjim të vështirë me përnu në prapaskenë me Mensurin? Me Mensurin në prapaskenë është pak ma e vështirë të përnuhet se i jemi edhe shuk e shmoj shumë lartë thashtë edhe me herë edhe thash po temë. Por nuk gjenë njeri unë ndo një veshtërsi që të punoj me te, sepse është një njeri perfekt. Mund të thejmë, Mensurin e ke vlo, e ke shok, e ke qka të duash ti, po deshet të punosh. Mensurin e ke mësus, e ke gjitha për nga puna, po flasë për regji edhe për aktrim. Ndoshta peteprojmë pak, se po thejmë, po flasim shumë, edhe për pjesën e Mensurit, por po them se unë e shmoj shumë lartë dhe e konsideraj si ta kisha, unë nuk kam vlezër, po e konsideraj si vlo. Është person perfekt. Fërki, me cilët aktore kështë vequ që ka shku punu në njëmë? Unë e kam punu edhe me DM3, kam punu edhe me aktore me FOM, ku morën pjesë. Në filmin e fundit morën pjesë aktorët në FOM nga Kosova, ka dhe nga Shqipëria, po dy janë nga Kosova që njëri merë pjesë në serialin Vendlindja ime, është Kenan Gurgurovci, është edhe tjetëri që ka morë pjesë dhe punën me Mensurin, edhe në filmat më heret, se në filmat Balkan s'kam, The World of Balkan,
fundi butës është Petrit Kleçka. Edhe ata janë aktorë të mrekullueshëm. Edhe me ata kom punu, edhe mendoj me punu në të ardhmen. Pra, për Kenonën, edhe për Kenonën nuk kom shumë fjallë, veç me pak fjallë, mundu me përshkru se është një djallë i përkryer. Ashtu edhe Petriti, edhe ata i përshëndes shumë nga këtu, dhe i them, veç për para, se jeni të mrekullu shumë. Ne e shohim që je shumë i thjeshtë, modest, dhe më tepër për fletë për tjerë, sa për vete. Neve në interesonë sa ju me ndoni me u inkuadru në filmat në Suedi? Për në pjesën e Suedis, kam për qëllim që të fusim filmin The World of Balkan, që ta shohin edhe suedez se ka qëllimet mira, ka djemë që mënen me punu, edhe vajzat që mënen me punu, këtë drejtim shumë mirë, po janë kushtet ashtë për Balkonin a edhim gjithë, nuk po flasë vesh për Kosovën, apo Shqipërinë, Maqedoninë, apo ndonje vend, nuk po i veshaj vendet, kushtet të Balkonit, po flasëm përgjithsi për Balkonin. Na gjithë kemi ikë nga ne jetë ku e kena bo me një ekonomi dëpt. Këto kushtet i kanë, ekonomin e kanë, jetën e kanë për para, po kush donë me punu, këto mund me vazhdu për para. Unë nuk po kërkoj nga studio juaj, nuk po kërkoj me shirë nga shtetit suedez, po vesh kërkoj drejtësi, leti shef një herë senet, leti shef filmin, leti shef trailerin e një filmin, leti shef një gjohë, edhe leti na jap rrugën që unë të vazhdoj për para, vesh leti ma shilë rrugën. Unë jam një person që mëna me vazhdu për para, kur të marrë një punë, e marrë me seriositet. Nuk jam një njëri që thëmë, mëna mi bo krejt vetë, me ndimin e juaj, edhe menagjeres, po ashtu dhe të mensurit, edhe gjithë tjerve njerëzve që në rrethojnë, do munduhemi që të shkojmë për para të gjithë zbosh. Mendova që a keni vë kërkes, apo a keni në bashkëmonim me në produksion në Suedi? Për momentin, nuk kemi bërë ndonjë kërkesë të ndonjë produksion suedez. Normalisht kam përfunduar edhe filmi, dhe me thënë, me një përfundim të filmit. Pas përfundimit të filmit, po mendojmë të kontaktojmë dhe producentët të filmit suedez. Jini në një ori që ka dhe produksion në shqiptare në Suedi? Po, pak informacion dhe kemi në për këto. Për punën e produksionet shqiptare, jemi ma pak të informuar nga Suedia, unë e bana i vetën veqë të 3 vite gjysë kërë. Nuk jam i vjetër, nuk jam veteran në Suedi. Nga Kosova ka morë në vitin 2015, jam vetëm që 3 vite gjysë. E atërë tash e tutje, do mendoj që të kontaktojme në pse ju edhe shqiptare dhe nuk ko të bëjë nacionaliteti njeriut, ko të bëjë njeriut, edhe puna e tina, nuk ta shikujmë na nacionalitetin nga vjen dhe kush është. Normalisht ne jemi në fillimet, në hapat e para, dhe në vazhdim, do më thonë, për më qasë. Realisht, nëse televizion, kur kemi fillu hapat e parë, e kemi fillu në bashkëpunim me MB Production. MB Production është në përnor shqiptar, mentor Selaci, është në Kristianstad. Kënë shvitë e rasin me përshëndet dhe me falendru në këtë rast, mirë po, unë mendoj që produksionet tona, si në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, gjitha vendet ku jetojnë shqiptarë atje, mendoj që kanë nevojë për produksione profesioniste që janë në Suedi. MB Production realisht ka bërë me qindra filma të mëdhej, metrazhe të gjatë në Suedi. Edhe në këtë rast, unë mendoj që nëse bashkëpunojnë produksionet tona atje me produksionet në Suedi kishte me pas punë me dalë puna më e madhe. Mac Production ka 16 vjetë, dhe me thonë që është e hapur, dhe me thonë, marrën e filmave të videove të musikës. Mirë po, nuk ka pasur, dhe me thonë, kontakte me Suedin vite për para, dhe tani, dhe me thonë, që unë kam përë në pjesën me agjimit, këtu plasën për Suedin, do t'i kontaktojmë për shpetje dhe producentët që parë për Suedin. Për instituciosit e televizionit Alpseje, qa kishtë me vequar? Sfare, përgëzoj ty për emisionin, për televizionin, që keni morë guzimin ta hapni një televizion në Suedi, në Perëndim. Nuk është e letë,
e kuptoj, jetoj edhe vetë këtu, janë shumë pak vite se jetoj këtu, por gjërat i kuptoj shumë mirë, veçturoj shumë për emisionin, përgëzoj shumë, shumë faleminderit për ftesën, jeni të mrekullueshëm, vetëm vazhdoni përpara. Jam i pa fjalë për një televizion shqiptar në Suedi, sikur puna juaj që e keni bërë në mënyrë perfekte. Faleminderit juve për kohën. Faleminderit shumë. Pra, shikues të dashur, ishim me menaxherin e MAF Production, zonën Aleksandra Lila dhe aktorin Frekipeci. Natën e mirë dhe mirëmbëjtje.